ju shohim në përgatitje intensive bashkë me boksierin Arjan Kajoshi, duke që ju pret një sfidë shumë e rëndësishme. Po, kemi pothuajse 2 muaj e gjys që Arjan Kajoshi në stërvitje intensive, sepse në datën 4 prill do të jetë një ndeshje shumë e madhe në Utah të Amerikës, ku Arjan Kajoshi do të ndeshet për titullin për Gjerdanin WBA. Dhe kjo është një ndeshje shumë decisive, shumë e fortë, 10 raundë, dhe ky Gjerdan, nëse fitohet dhe ka mosdajnë shpresën që fitohet, do t'i japin shumë rrugë për sfidat të reja më të forta Arjan Kajoshit. Besoj që tashmë keni një rrjedhë për kundërshtarin, edhe në nivelin e tij. Po, edhe kundërshtarin e kemi njohur, është nga Mambia, është i 128 në renditje, bokser shumë i fortë, 20 fitore, 4 humbje, por shpresojmë që t'ja dalim dhe kam bindjen që do t'ja dalim. Ndeshje në vende ndryshme të Europës, por tashmë edhe në kontinentin amerikan, duke që po hapen dyrë dhe mundësi të reja për boksierë shkodran dhe shqiptarë. Po, është e vërtet, tam drejtën të ky aktivitet nuk është vetëm Arjan Kajoshi, janë edhe 4 boksiera shqiptarë, ato me emra si Alban Beqiri, Aleksander Ramo, Mikel Çullhaj. Faktikisht ky aktivitet ka nisje për në Amerikë është edhe fal bashkëpunimit të Nelson Hys, i cili ka arritur të kryejë një marrëveshje me një shqiptar, president i boksit shqiptar në Amerikë, Quka Promotion Boxing, ku na bani të mujton dhe realizoi edhe takimin e bokserit vllaznisë Arjan Kajoshi. Besoni tek fitore nisur nga gjendja aktuale e Kajoshit? Arjan Kajoshi faktikisht është në gjendjen e tij më të mirë në këtë periudhë. Unë besoj që edhe ndeshjen do ta mbyllim para kohët, sepse jam të pa tash 2 muaj e gjys, sidomos këtë 10 ditëshin e fundit që ka arrit maksimumin e tij dhe pikën e tij më të mirë. Ndërkohë, përveç ndeshjes Kajoshit për boksin shkodran, ka një tjetër aktivitet të rëndësishëm, që është memoriali në muajin prill. Po, është memoriali, është edhe direkt mas memorialit, është edhe aktiviteti që është futur në kalendar, që është viti 3 që bëhet në Shkodër Fist of Fire, por më e rëndësishmi tam drejtën është memoriali, është edicioni i 23 që bëhet në Shkodër. Këtë vit ka pas dhe interesim nga ekipet e huaja, sepse është aktivitet i paraqitur në kalendarin evropian. Deri më tani kanë konfirmuar Malezi, Poloni, Moldavi, Kosovë, Maqedoni, Kroaci, dhe deri me datën 9 prill ka ditë plot dhe presim për konfirmime tjera. Besoni që çdo gjë do shkojmë mirë edhe tek memoriali? Shpresoj që po, sepse përveç sportistëve të ekipit vllaznisë, na presim edhe konfirmimin e sportistëve të ekipeve tjera të Shqipërisë, cilët janë edhe pjesë e ekipit kombëtar. Shpresojmë që të krijojmë një kombëtar të fortë dhe të realizojmë ekipet e huaja që vinë vendin tonë, sepse tham drejtën janë të ardhur boksierë të mirë, sidomos po të marrë shembull boksieri i Malezit 60 kg, që është kampion Europës, i cili aty ardh këtë vit për të marrë pjesë në memorial vllaznia. Sukses Avila. Faleminderit për ju.